Sot në Tetov është mbajtur seanca kryesore dëgjimore për vrasjen e 3 shtatorit të vitit 2016 në rrugën 188 në Reqicë të Vogël, ku një 38 vjeçar nga Tetova mbeti i vrarë, ndërsa u plagosën edhe 2 persona të tjerë. Gjatë ditës së sotme, 2 të dyshuarit për këtë ngjarje janë sjellur në gjykatën themelore të Tetovës, nën masa të repta sigurie. Përndryshe, sipas njoftimit të policisë në atë kohë, policia njoftoi se ka patur përleshje të armatosur mes 2 grupeve. Sipas njoftimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, incidenti ka ndodhur në rrugën 188. Incidenti kishte ndodhur mes tetovarëve 33 vjeçarit me iniciale AB dhe 30 vjeçarit me iniciale BM nga njëra palë, dhe nga pala tjetër 37 vjeçari me iniciale HM, 34 vjeçari me iniciale MH dhe 39 vjeçari me iniciale HK. I dyshuari BM sipas policisë pas përleshjes verbale, në një moment ka nxjerrë armën e zjarit dhe ka filluar të gjuajë drejt 3 personave të tjerë, gjatë së cilës HM ka ndruar jetë në vendin e ngjarjes, ndërkaq HK dhe MH kanë marrë lëndime në pjesën e këmbëve.